Pak ditë nga atruesa e thirur nga presidenti i Bamirtopi dhe në një sfond deri diku pesimist për rezultatin, të paktën sipas vëzhguesve të këtushëm politik, vështësia ndërkombëtare duket se e këmbgul se kjo mundësi nuk duhet të kthehet në një shans të humbur. Njëra pas tjetrës, përfaqësia e SBE-s në Tiranë dhe ambasadat amerikane kanë shprehur sot vlerësime për hapin e ndërmarrë nga kreu i shtetit. OSBE-ja e sheh truezën e së shtunës si një hap inkurajues drejt zgjidhjes së ngërçit politik, shkruhet në deklaratën e saj, ndërkohë që ambasadat amerikane shpreh se Shtetet e Bashkuara mbështesin plotësisht përpjekjet e presidentit Topi dhe Këshillit e Evropës për të ndërmjetësuar bllokimin e vazhdueshëm të situatës politike. OSBE-ja deklaron gjithashtu se e mirëpret reagimet publike pozitive të drejtuesve të Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste lidhur me pjesëmarrjen e tyre të plotë dhe aktive për të shqyrtuar bashkërisht mënyrat me të cilat mund të kapërcejnë vështirësitë. Ambasada amerikane nga ana tjetër shkon më tej dhe është më drejt për drejt, ndërsa nënvizon se ky proces ofron një mundësi të rëndësishme për zgjidhjen pa vonesa të mëtejshme të ngërçit aktual politik dhe i bën thirrje palëve të përfitojnë nga kjo mundësi. Një zgjidhje e shpejtë e ngërçit, përfundon ambasada amerikane, do të mundësojë që palët të përqendrojnë në agjendën euroatlantike të Shqipërisë. Presidenti i Bamirtopi pati një seri konsultimesh dhe kontaktesh me përfaqësuesit ndërkombëtar në Tiranë para se të vendoste thirrjen e tryezës së bisedimeve. Përfshirja e tij në situatën e krijuar u përcaktua nga rezoluta e Këshillit të Evropës e dy javëve më parë në Strasburg, ku ofroi mbështetje që ai të luante rolin e ndërmjetësit mes palëve. Përfaqësues të lartë të Këshillit të Evropës do të jenë në Tiranë në datën 22 shkurt në një mision, objektivi i të cilit duket se do të jetë në varësi të ecurisë së bisedimeve në tryezën që nis të shtunën. Për zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.